Mishë të motivit, mirë mbroma. Në këtë krizë të sistemit të vlerave që ka kapluar vendin tonë dhe në degradimin e modelit të suksesit i cili duhet të ndiqet nga një iri i këti vendi, profesioni drejtësis nuk është se ka mbetur i paprekur nga ky virus. Madje mund të them me shumë konfidencë, është një nga profesionet që ka pësuar degradencën më të madhe në këtë krizë të sistemit të vlerave. Ajo çfarë është më e mira dhe çfarë mund të bëjmë më së miri për të rinjtë e vendit tonë, është që të ofrojmë një alternativ tjetër, një model tjetër suksesi që jo vetëm se mund ju shërbejë si motiv dhe si inspirim, po madje mund ju shërbejë edhe si një udhëzues mjaft i mirë dhe një shembull mjaft i sakt në atë se si duhet ne të shërbejmë një profesioni dhe jo të na shërbejë profesioni neve. Për sferën e drejtësisë, si model suksesi, ne kemi përzgjedhur sot një 29 vjeçare të këtij vendi që për 3 vite, tani e 3 vite tashmë, ka doktoruar në shkencën e drejtësisë në Universitetin e Amsterdamit. Edhe pse nga viti 2010, kur ka diplomuar në Universitetin e Shkupit, ajo ka pasur një karrierë të jashtëzakonshme ndërkombëtare dhe akademike, do me thënë në botë ndërkombëtare, në për universitetet të ndryshme, si ai i Kolombia, si Universiteti i Maastrichtit, ku aktualisht edhe është pjesë e stafit akademik, ajo vazhdon të mbetet edhe me kokën nga Macedonia dhe të mendoj se çfarë mund të sjell dhe çfarë mund të bëj për mendjen e saj. Ajo çfarë është më e veçanta për të, është futet në kanalet më të errta të drejtësisë. Është një femër që studion dhe flet për sekretet shtetërore, për integrimet europiane, për konstitucionalizmin dhe ligjin e bashkimit europian, andaj do tjetë kënaqësi e madhe që ta kemi sot në studio dhe të flasim më shumë për sferën e drejtësisë dhe për atë se si duhet rrugtohet në këtë profesion. Vetëm pas pak nga Amerika në studion tonë do të vjen Vigjilenca Abazi. Të dashur shikues, jemi kthyer në studio dhe studion e ndaj bashkë me Vigjilencën, kënaqësi jashtëzakonshme që të kemi në motiv. Faleminderit shumë për ftesën dhe më vjen shumë mirë që kisha rastin të jem në Shkup edhe të jem këtu personalisht në studio. Vigjilenca, unë mundova me pak fjalë ta bëj një hyrje solide, edhe pse CV-ja jote është shumë më tepër se aq, edhe pse me një moshë akoma shumë të njom, do thoja, për këto arritje profesionale që ti ke bërë, po ta nisim pak nga fillimi. Si ti e përcaktove në fakt kauzën tënde brenda drejtësisë? Shumë pytje me vend. Në fakt, ndoshta pytje është fillimisht pëse drejtësia, pëse jo diçka tjetër. Unë prej moshës 14 vjeqare kam qenë shumë aktive me kryqin e kuq. Kemi pas aktivitetet të ndryshme që disa që kemi bajtë seminare në Strug, disa punëtori që kemi bajtë në Përshkup. Edhe ne unë vazhdimisht kisha mundësin të shof problemet të ndryshme shoqërore, qofta to që të jenë të lidhura me varfëri, qofta to të jenë të lidhura me diskriminime të ndryshme. Edhe ndoshta qysh pra e saj moshe më zgjun një bindje që faktikisht nëse duam të kemi zgjedhja afat gjatë dhe zgjedhje që nuk janë individuale, si që neve bënim në atë komi, po zgjedhje shoqërore, drejtësia do t'ishte mjeti më i mirë, ose t'jemi unë e juriz do t'ishte mënyra më e mirë për t'i zgjedhë ato probleme, dhe më thënë zgjedhje në problemeve kam shumë qefë. Edhe ashtu lindi dëshira për drejtësi, pastaj brenda lëmis të drejtësis, disi drejta ndërkomtare, drejta europiane, ndoshta përshka kompleksitetit të sajnë, ndoshta për ate që neve si shtetë kemi pas aspirate dhe gjithë mund kemi ndëgju për bashkësinë europiane, unë isha shumë kurioze edhe kisha dëshirë sa më shumë të kem një hurin në atë sferë. Andaj, pasi që mbarova këtu fakultetin në Kiril, vazhdova për master në drejta ndërkombëtare dhe drejtën europiane në Universitetin e Amsterdamit. Po, dhe pas taj pasua një pas një eksperiencat në Universitetin ndërkombëtare, po do i përmendim pak nga pak të gjitha, po duat të ndalemi edhe pak të ai momenti i fillimit. Më përmendi që ke pasur një vizion për drejtësin që është në moshën 14 vjeçare. Sot, kur ke bërë gjitha të rrugë studimore, edhe shef realitetin e drejtësis nga një këndë vështrim shumë kritik. Vazhdon të akesh konceptin e njëtë për fuqinët të drejtës? Faktikisht është gjithmonë e dalimi, së do mos unë si një jurist dhe një person që meret me shkencë, atë që e themi si që si është ligji në liber, ose law in the books, edhe si është ligji në një shtetë, si funksionën me të vërtet, de facto. Besoj që
fuqia dhe parimet të cilat i ka drejtësia, si që është barazia, si që është sundimi ligjit, si që janë principet e transparencës, ato ende janë për mu principe hynore dhe principet të cilat duhet pa tjetër të zbatojnë një shoqëri, nuk më humbet kurajoja që këto principi janë të vlefshme, vetë me faktin që në shoqërinë tonë, neve vazhdimisht hasim në sfida bazore për të implementuar këto principe, mirë po besoj që më tepër problemi që ndronë të një kulturë shoqërore ose të një kulturë ligjore një shteti, në aspektin se sa i për të rëndësi sundimit e ligjit për shembul, edhe se sa merët seriosisht një koncept ligjore edhe se si zbatohet ai koncept, se sa që, do me thëmë, problemi nuk është e koncepti, problemi është e zbatimi konceptet. Pikrisht. Vigjilinza përmenda që në Fakultetin Juridik në Shkup ke diplomuar në vitin 2010 me titullin cum laude, që është një vlerë shtuar që jepet një studenti superlativ. Dhe pastaj fillove rrugtimin në për universitetet më të njohura në botë. Në shumë prej tyre ti ke qenë edhe ligjëruese me ftesë, të kanë ftuar që të bësh prezantime të ndryshme edhe në shkollën juridike të Harvardit, edhe në shkollat të tjera prestigjioze. Nga kohat kur ti ke qenë studente në Shkup dhe pastaj nga përballja me një realitet tjetër në për akademitë më prestigjioze botërore, çfarë dallimi komparativ sheh ti me sistemit se si mësohet drejtësia në vendin tonë dhe si mësohet drejtësia si vlerë në vende tjera? Për fat të keq, dallimet janë të shumta, kështu që mund ta kalojmë gjithë emisionin duke folur vetëm për atë pyetje, mirë po do të përqendrohem në disa karakteristika më kryesore, kisha thënë. Pika kryesore dhe e parë, dallimi kryesor është ku është qendra e vëmendjes. Te neve nuk është studenti qendra e vëmendjes, te neve nuk është në universitetet që kam ligjëruar unë në Oxford apo në Harvard, si që e përmende, ose që jam e bazuar në Maastricht, si profesoreshe drejtëse europiane. Neve absolut e kemi studentin në qendër të vëmendjes, në qendër edhe kur e them, çka do të thonë, do të thonë tjetë student në qendër të vëmendjes, kërkohet nga studentët të jetë i përgatitur, të jepen materialet paraprakisht, të ketë një farë ideje se çka pritet prej studentit, të jenë të gjitha materialet në dispozicion, profesorët të jenë në dispozicion me pyetje, të kemi orar të hapun të zyres, ku për shembull studentat mund të vinë të diskutojnë me neve, të lexojmë esejet e tyre, t'i përkrajmë në aspektin e karrierës, se çka duan të bëjnë gjatë studimeve dhe pastaj, edhe ka shumë të tjera aspektet të cilat ndërlidhen, përderisa edhe nga vetë përvoja ime këtu në Maqedoni, mirë po edhe nga ato që e shoh qoftë nga motra, qoftë nga miqt, është që është e kundërta. Studenti ka barën më të madhe në aspektin që merret edhe me gjëra që janë të panevojshme, që çështje administrative, regjistrime, vrapimi pas dokumentacioneve. Dhe me thëmë, kam atë për pengesa dhe barjera se sa që ka kohë të lirë për ide, për ledzim, për kuriozitet. A është një dalim shumë i madhe dhe shumë i vështirë për studentat tonë këtu. Nga aspekti i stafit akademik, problemi është që në universitetet e tona kemi shumë pak mjete që finansohen që stafi akademik të vazhdon të meret me hulumtime shkencore. Dhe me thënë, atën që shofu nga shumë profesor në Maqedoni, është që bëjnë disa botime ndoshta fillimisht në karierë, ose kanë disa botime të ralla, mirë po nuk është ai për me shkenca e lyp një kontinuitet të vazhdueshëm të punës, të leximit, të merre, sepse çdo koncept evolvon, çdo ide ka ide të re, edhe faktikisht ajo na mungon, neve s'kemi edhe në aspekt më teknik, edhe më falë, nështë të po e zgjathmi, po si stash kjo është një temë shumë e gjatë, është ajo në dhe aspektet teknik, sa kemi qasje neve, për shembull, çfarë data basa kemi në sa qasje në gazeta shkencore që mund studentat t'i downloadojnë, t'i lexojnë, të shohin, të kanë hyrje. Ato mendoj që unë për shembull kur kam qenë studente këtu, neve nuk kemi pas, nuk na kanë treguar që për shembull për shkak të faktit që je student në universitet, me automatizëm ke hyrje në shumë databaza të ndryshme botërore. Do të thonë automatikisht ndihesh pak më i izoluar brenda krejt asaj që ndodh në botë dhe nuk ndihesh që je pjesë e një debati akademik për një temë që ndoshta edhe mos zhgënjë jemi, ka shumë potencial edhe nga ana e studentëve, edhe nga ana e stafit akademik në Maqedoni,
Mirë po, mungojnë resurset jashtë zakonisht shumë dhe mungojnë një baraspesh mes asaj se sa duhet t'i kushtojmë rëndësi studentëve. Me që koha kur ti ke qenë studente në Maqedoni nuk është shumë e largët, besoj se edhe ti si çdo student tjetër në Maqedoni ka përjetuar sfidat. Përveç faktit se pastaj ke vazhduar një karrierë briljante ndërkombëtare ku besoj je trajtuar në mënyrë krejt tjetër nga ajo siç je trajtuar në Maqedoni, dua të flasim pak për sfidën e të qenurit një profesionist i ri në vendin tonë. Besoj ke pasur ke ndjerë edhe paragjykimin e moshës, edhe paragjykimin gjinor, që është besoj një nga ato gepet më të mëdha në vendin tonë që ndodhin. Unë nuk besoj se Universiteti Shën-Kirile dhe Metodit të kaftuar ndonjëherë për bashkëpunim profesional, duke qenë se je një alumna e atij universiteti me një karrierë ndërkombëtare dhe me shumë ecuri të mbarë në gjitha këto universitete ku ti ke vijuar më pas. Dhe me thënë, unë nuk kam, ka thuaj se 10 vite që nuk jam në Maqedoni. Unë, si që përmenda, fillimisht shkova në Amsterdam për të filluar masterin e parë dhe mandej ajo hapi mundësi të tjera. Do me thënë, nuk kam eksperiencë në Maqedoni si profesioniste, sepse gjithë karriera ime është zhvilluar jashtë Maqedonisë. Ndoshta ajo dhe vetë fletë më shumë se dhe të kisha pas karierë këtu, se me vetë faktin që gjithë angazhimet e mija profesionale ndodhe njështë Maqedonisë, të regojnë që në Maqedoni nuk ka pas mjaftu shumë interes për të më fruar ose për të hapur një derë që ja vlenë që unë të mere me atë profesion këtu. Do me thënë gjatë kohës që kam qenë studente, shife, jemi jetojme një kohës dhe mos ato dalimet ose diskriminimet gjinore, ndoshta dhe nuk vrejen shumë, sepse për shembu Universiteti Femra kemi drejtën e shkollimit ose kemi drejtat e njëta për shumë në aspektin ligjor në shumë sferat të ndryshmet të jetës, mirë po janë dalimet ato që nuk shifen, që faktikisht i mendojmë ose që i zbatojmë edhe neve si femra ndaj femrave të tjera, se faktikisht cili duhet jetë roli ideal i femrës, në qëfar moshe ti duhet jetë profesionale ose në cilën mosh, ose sa si dominon balansi mes jetës private edhe jetës profesionale, cili është roli fundimtarë dhe më kryesori një femrës, e të tjera, e të tjera. Këto më tepër ndoshta i kam hasë si biseda në aspekt privat, se sa që në aspekt profesionist. Ate që do të përmendja si barierë, ose ndoshta si sfidë më tepër si barierë, ka qenë do me thonë më tepër në bastë etnicitetit. Sepse unë e kam shumë të qarë që një student shqiptar, si që ndoshta që ka qenë si në rastin tim, unë kam baruar shkollën fillore dhe të mesme në gjuhën Shqipe, ka qenë periud shumë edhe për të adaptuar, që unë të vazhdoj shkollën, do me thënë, në fakultet, të filloj në gjuhën Maqedonase, edhe nuk kemi, edhe unë kam pa dalim shumë të madhë, mes asaj se unë kam vazhduar pastaj masterin në anglisht, edhe gjithë punën pastaj kam zhvilluar në anglisht, mirë po gjithmonë është një farë dalimi se sa si trajtohet një person kur nuk e din gjuhën deri në perfekcionizëm, ose nuk e flet, në fakt nuk është të që nuk e din, mirë po nuk e ke vetë besimin që e din ose që e flet edhe aqë mirë, ose ke frikë nga një autoritet të profesorit, ose mundohë është atua është një mendim më të komplikuar ose më kompleks, edhe aty fillojnë do me thënë të bëhen dalimet. Mi po dalimet kryesore është dheri në cilën pik trajtoa është që nuk je pjestar i komplet i një shteti edhe ka pas disa instanca gjatë studimeve të mija. Jo ndoshta diskriminim në notë ose jo ndoshta diskriminim në sjelje të tëra, mirë po në gjestet të vogla ku shifet... Qasja është ndryshe. Qasja është ndryshe, mirë po edhe këte do e thoja si mesaj për të gjitha studentët, mi ndojë vetëm e shënje dhe nëse bala pa quen me gjërat tila ku do në botë, që mos t'i lejnë ato të humbin kuraje ose ajo ti ndikon në vetëbesimin e tyre, sepse unë kam qenë gjithmonë shumë e përpikt dhe shumë e kam pas të qartë, cili është qëllimi im, pse unë jam në këtë fakultet, qëfar unë dua të fitoj prej këtyre studimeve, edhe gjërat e tjera nuk më kanë lënë për shtypje. Dhe besoj se askund tjetër në ambient ndërkombëtar, gjua nuk perceptohet si barierë. Jo, as pak, sepse... Absolutisht perceptohet si një guxim i individit që merë kurajon që të vi në një shtet tjetër
me gjuhë tjetër dhe ti përqasët studimit. Të pak të nuk të e kam nuhatën nga eksperiencat e mija. Po, gjithësësi, mirë po, sidomos sepse ajo është e ditur që gjuhë anglese, për shembull për njerëz ndërkombëtar, për të cilën gjuhë anglese nuk është gjuhë e parë, është gjuhë e dytë ose e tretë, janë rritur me një gjuhë krejt tjetër, edhe nuk merre me mendoj unë jam vetë profesoreshë dhe unë kam studentë nga gjithë bota, edhe kur parashtrojmë pyetje ose gjatë kohës që ata shkruajnë esen, unë mundoj ose temën e magjistraturës, kam shumë studentë që kanë mbaruar temën e magjistraturës nën supervizimin tim, mbikëqyrjen time nuk merre me detalet të tilla edhe pse unë i faktikisht ju tregoj se si duhet shkruhet ose cili është përmirësimi, mirë po nuk është ai përqendrimi kryesor. Sepse në fakt është shumë e rëndësishme të jemi shumë koncis dhe të jemi shumë precis, sidomos neve që jemi jurist, sepse një fjalë në një kontekst mund të ketë krejt kuptim tjetër në kontekst tjetrin, ose ku është një presje ka shumë dallim, ose fjala ose dhe kanë shumë konsekuenca të ndryshme në juri, në drejtësi. Këto janë gjëra që janë me rëndësi për shkak të konsekuencave ligjore. Mirpo nëse e shohim kështu në mënyrë të përgjithshme, nuk është me rëndësi se a shprehesh jashtëzakonisht mirë ose jo. Është më tepër është mendimi i vlefshëm ose jo. Po, absolutisht. Vigjilenca sot je një profesioniste e jashtëzakonshme sferës së drejtësisë, edhe me shumë kompetencë besoj se mund të na i tregosh tre karakteristikat e një juristi profesionist të mirë që duhet ta ketë për në model çdo i ri tjetër i vendit tonë, përpara se të marrë rrugtimin për të bërë jurist ose që aktualisht është vetëm në studimet e juridikut. Principi i parë, ose gjëja e parë që më njëherë më vjen në mend kur më pyet, është disiplina e punës. Nuk mundesh të fitosh shumë me pak. Duhet të jenë në proporcion, nëse jo edhe më tepër të ketë ashtu input, ketë hyrje të mundet nga studenti ose nga një individ. Mësimi 12-13 orë në ditë është diçka një mesatare që të pritet, nuk është diçka jashtëzakonshme dhe nuk duhet shqipet. Edhe kur them 2-13 orë, e mendoj atë. E ke praktikuar? Vazhdimisht edhe ende, në aspektin që edhe ndoshta për një student të ri nuk ka fundjavë, në aspektin që duhesh, ndoshta të duhet për një landë edhe më tepër, kohës e sa diçka tjetër. Disiplina dhe rregullshmëria e punës janë qelësi fillimisht jashtëzakonisht shumë i madh. Sepse si çdo profesion tjetër, ndoshta nëse mund të marrë komparacion me jo profesion, mi po me sport, me vrapime, se unë të shumë e dua vrapimin, kur fillon, zakonisht e kema vështirë dhe nuk mund është nështë amate përse 1 km 2, mirë po unë kam vrapu edhe maratonë, kështu që e di se me shumë ushtrim mund është faktikisht edhe 22 km me imbaru. Dhe më thënë, disiplina dhe rrëgushmëllia e punës janë të kyqe. Dy aspektet të tjera janë të mos të kënaqemi me pak, mos naqemi në atë që ndoshta ndonjëherë kemi një sukses dhe ai sukses për momentin të nduket wow, vetë shumë arritje e madhe ose diçka që është shumë e rëndësi, edhe ajo është mirë të vlerësohet, mirë po gjithmonë duhet pa më tutje, duhet pas parasysh që gjithmonë ka sfida të reja dhe ta kemi, do me thënë, atë dëshirë, ambicje për sfida të reja. Dhe pika e tretë, ose mundet këtë më tepër, për kushtim, sepse nuk është lehtë, edhe ka momente që me të vërtet duhet din të jenë vështira, ose nuk ke çdo moment satisfaksion nga puna që e bën, ose ballafaqohesh me personat të cilat vetëm të pengojnë, ose të shtyhen brapa, të janë gjëra në fund të fundit normale në jetë, të mos ndihemi të përkushtuar në atë idenë, ose në atë qëllimin kryesor që neve në mban, besoj që ajo është më me rëndësi se sa ato pengesat e vogla që i hasim gjatë rrugës. Absolutisht. Vigjilenca, unë hyrjen e emisionit e përmenda që kras karierës tënë të ndërkomtare, kokën vazhdimisht e ketë të këtyr nga Macedonia, në gjdo mundësi tënden t'i vjen qoftë për aktivitete sporadike, qoftë për të kryuar edhe iniciativa, si që është edhe iniciativa e Stelës. Stela është një iniciativë, është një rjetë faktikisht që ju shërbenë femrave dhe grave në Macedoni, është një rjetë mentorimi, një rjetë që tenton të inspiroj gratë për të kryuar karierë, pa tjetër së dëna flasësh për atës e si ka ecur Stela dhe qëfar për bënë Stela aktualisht, një grupacion i grave dhe i femrave që realisht vetë ju shërbeni si model dhe keni kryuar këtë rjetë, për gjithashtu duat më flasësh më shumë edhe për atës e qëfar Vigjilenca ka ambicje për vendin e vetë.
Faleminderit shumë që e përmendë Stilën. Stilën e kam pasion jashtë zakonisht të madh. Stila tani më është në fakt organizatë jo qeveritare. Dy shtyllat kryesore që kemi pas deri tani, si sidomos në vitin e parë të tonë të punës, ka qenë koncentrimi të krijojmë një rrjet që mund të gjetë let në webfaqen tonë, stela.mk, ku faktikisht kemi një database të madhe të grave të arritura që kanë profesionet të ndryshme, qoftë në psikologji, arkitektur, juriste, ekonomiste, të lëmive të ndryshme, do më thënë, të cilat janë shumë me vullnet të mirë dhe kanë dëshirë në kohën e tyre të lirë, do më thënë, pa pagesë, të mentorojnë do një vajzë ose grua të cila ka dëshirë ose të vazhdoj studimet, ose të ndërtohet në një sferë tjetër, ose të gjenë punë cilë e plotëson. Do më thënë, nuk duhet të harojmë se asnjë sukses nuk është sukses individual. Çdo sukses është sukses në një farë mënyrë i përshtatshëm. Unë ndoshta qëndroj këtu dhe jam ajo që e mbaj suksesin tim, mirëpo ka shumë individ rreth meje, të cilët janë me merit, duke filluar prej prindve të mi, për të që i falenderohem shumë, në fakt edhe gjatë emisionit, për që unë të arrij në momentin ku jam. Domethënë qëllimi i stelës është të formalizohet sa të pak ky mentorim, që çdo vajzë mund të paraqitet dhe të tregon për shembull, unë kam nevojë, nuk di se si shkruhet një CV ose duhet të aplikoj në këtë universitet, ose kisha pas dëshirë të jem ekonomiste, mirë po nuk e dija mundem, edhe gjanat të ndryshme. Pjesa e dytë e stelës është fakti që neve mbajmë mbledhje në gjithë shtetin edhe kemi pas shumë target vendet jashtë Shkupit, sepse ndoshta në Shkup ka më tepër ndodhimi, po ato që e shohim është që nuk ka mjaftueshëm hapësirë, që femrave t'ju jepet një hapësirë ku ato mund të flasim lirshëm për problemet e tyre, për barierat me të cilat ballafaqohen, edhe jemi munduar të hapim atë hapësirë që t'i ndihmojmë njëra tjetrës. Si një faktikisht nën qëllim e kësaj, ka qenë edhe të avansohet imazhi i femrës shqiptare, sepse në shumë vendet e Maqedonisë, pasi që kemi vend të ndarë në bazë të etnicitetit, ka shumë vendet të cilet nuk kanë pa një grua shqiptare të suksesshme. Edhe ka qenë qëllimi që në çdo eveniment, faktikisht të kemi dy spikere, njëra të jetë etnicitetet Maqedonas dhe tjetëra shqiptare, me vetate të thejmë barjera se si tinglon ose duket ose qëfar profesioni kam femra shqiptare, edhe kemi shumë me qëllim të mos avansohen vetëm disa personat të njejtë, mos të ndëgjojmë vetëm për personat të njejtë, mirë po ka shumë gra në Maqedoni, neve në Stella kemi mbledhë disa për tyre dhe kemi qëllim të mbledhëm të gjitha, që kanë qatë shumë potencial, që kanë atë shumë integritet, që e bëjmë punën në qëtësi, që e bëjmë punën pa marketing, edhe faktikisht janë të dedikuara vite të tanë në profesionin e tyre, edhe është me rëndësit i shohim ato grasi modele që faktikisht egzistojnë, vetëm e kanë hecur ata një rrugë shumë të vështirë, personalisht, sepse disa prej tyre janë gjenerata më të vjetra, që janë ballafaquar edhe me diskriminime më të mëdha që ndoshta neve i përjetojmë sot, kështu që qëllimi është të hapet ai debat. Dhe tani kemi dëshirë, jemi duke punuar për të hapur jetën edhe në nivel rajonal dhe për të organizuar dhe më tepër aktivitete, kemi pas dhe bashkëpunim me organizatet që merren me refugjat, duke pas parasysh që femrat gjatë periudhet nëse janë në status të refugjatit, kanë edhe më tepër sfida personale se ndoshta që kanë dikush tjetër, ose një femër që ndoshta vetëm ka mbaruar shkollën dhe mundohet të punsohet. Kështu që po mundohemi në disa sfera të ndryshme, gjithkund në Maqedoni, të hapim dyert dhe të hapim debat, edhe në fakt në këtë aspekt jemi duke punuar tani një raport të cilin do të prezentojmë, është raport i cili mbledh të dhëna konkrete dhe të dhëna originale në bazë të intervistave, në bazë të metodave të ndryshme të hulumtimit që i kemi bë, për të pa ku që ndrojmë problemet kryesore në shoqërinë tonë. A është vetëm problemi i mungesës të resurseve, për shembull, nuk kemi mjaftueshëm qerdhe për fëmijët tanë në vendet më rurale, ku nënat pastaj nuk munden t'i lënë fëmijët dhe të fillojnë punë. A është problemi që nuk kemi vetëm vende mjaftueshëm punës, mirë po kemi gra, 56% të grave që janë të arsimuara në Maqedoni, kanë arsim të lartë. Do të thonë ata kanë mbaruar një magjistraturë ose kanë mbaruar doktoraturë.
Mirë po, 55% për këtyn e femrave, faktikisht e këti numri, asë nuk kërkojnë punë, sepse nuk ka hapsirë, nuk ju ipet, nuk shofën do një perspektivë që ato mund bëjnë diçka me shkollën që e kanë kryer, dhe neve duhem të themë këtë barierë, dhe t'ju apim mundësi, sepse është faktikisht edhe si shtetë nëse e mendojmë, në nivel shoqëror, është investimi humbur, që një studente aq e mirë që mbaron fakultetin me nota aq të mira dhe ndortohet si një profesionist, të mos ketë hapësirë, ta tregon talentin e saj, dhe të mos ketë hapësirë faktikisht të kontribon në shoqërinë me talentin e saj. Absolutisht, një nga të vërtetat më shqetësuese në fakt është se pjesa më e madhe e popullsisë jo aktive, do të thënë njerëz në Maqedoni potencial që nuk kërkon punë janë femra. Po, po, është në fakt 2/3 nëse nuk po gabojmë, sepse ka pasur raporte të tilla dhe janë me të vërtetë informacione shumë shqetësuese dhe mund të bëhet shumë në këtë drejtim dhe shumë mirë që i kemi juve femrave të suksesshme me karrierë ndërkombëtare që keni vënë fokusin në këtë pjesë. Nëse mund edhe vetëm të shtoj, mendoj është nuk është vetëm roli i stelës, është roli që mund ta marrim, secili mund ta marrë. Dhe më vjen shumë mirë që ke një emision të tillë, ku faktikisht mundohesh sa më shumë të avansosh zëra të ndryshëm, duke përfshirë këtu edhe femrat si modele të suksesshme. Mirë po, sa emisione kemi neve që ndodhin, qoftë ato në gjuhën shqipe ose maqedonase, ku vetëm ku i mungon zëri i femrës, ku mungon ekspertiza e femrës. Ose nuk paraqitet femra si një vlerë. Nuk e shofim femrën si një eksperte që është në një tavolinë bashkë me mashkujt të tjerë. Ne kishim ndryshimin e qeverisë, kishim ndryshimin e ministrave, kishim ndryshimin e drejtorave në resurse të ndryshëm. Janë numrat aq të vegjël dhe janë numrat aq të, domethënë, mos flas këtu, sidomos, domethënë po bëjmë një herë dallimin vetëm gjinor mashkull dhe femër. Në sidomos nëse mandej përqendrohemi në rolin e femrës shqiptare, është edhe më në nivel të ulët. Kështu që neve duhet ta pyesim vetveten pse ndodh kjo. Unë jashtëzakonisht shoh potencial të madh të femrat, në përgjithësi dhe të femrat shqiptare, posaçërisht në këtë vend, pse mos kemi hapësirë më tepër, për neve jemi absolutisht në gjendje të kontribuojmë në nivel të njëjtë nëse vejo më tepër, mirë po nuk duhet të jemi mos kemi kurajë të tërhiqemi. Faktikisht është një luftë shumë jo fair, sepse është një betejë ose është një arenë e betesë ku mashkujt dominojnë. Edhe në një farë mënyre jemi mësuar ta kemi rolin sekondar ose ne vemi diku në hije ose vetëm të paraqitemi diku nëse na ftojnë ose në kushtet nuk janë të lehta. Jo, duhet jemi pak më proaktive edhe pse unë e kam shumë të qartë që është spaku 2-3 herë më rënd të arrish të njëjtin sukses ose të njëjtin pozitë nëse je femër sesa nëse je mashkull. Edhe në fakt kjo nuk është diçka që është specifike për Maqedoninë, nëse i marrim numrat edhe në nivel global, për shembull ka raporte prej Kombeve të Bashkuara që vazhdimisht tregojnë se si ndodhen këto në përqindje, e shohim vazhdimisht që femrave ju mungon zëri në vendimarrje. Dhe kështu që kjo është faktikisht një ndër qëllimet afatgjate që të ndrohet shpresoj. Absolutisht, besoj fuqishëm në këtë gjë dhe është shumë mirë që janë marrë veç më iniciativa për të ndiku në këta aspekt, ashtu si që përmende se cili prej nesh mund t'i ofroj një element kësaj kauze që të ndryshoj. E përmende pak gjendjen aktuale në Maqedoni dhe vetë u fute këtë, se nuk doja të të nga cmoj, për me që ke bërë shumë ulumtime saj përket integrimeve evropiane dhe Maqedonia është vetëse më në një proces të tilë ku tash se fund mi janë bërë disa hapa shumë relevante dhe ndoshta është ngrit në një farë lloj forme pozitivizmi se do të ndodhë një proces i tillë. Çfarë ti shef Vigjilenca si sfidën më të madhe të Maqedonisë për integrimet evropiane, që është një proces shumë i rëndësishëm për vendin? Maqedonia ka shumë sfida, nuk e ka një. Mirë po, disa prej sfidave më kryesore, do t'i kisha kategorizuar këto sfida në aspekt shoqëror, politik, kulturor dhe ekonomik. Duke fillu me këtë fundit, shife, unë shpesh e them, nuk është bashkësia evropiane një letër ku shkruhet që Maqedonia është pjesë e bashkësisë evropiane. Është standardi jetesës që rritet edhe është niveli edhe mënyra e jetesës që bëhet më e mirë, që do me thënë është në përputhshmëri me atë që neve se si e imaginojmë një jetë në bashkësinë evropiane. Dhe rol primar që ka edhe një përgjegjësi që faktikisht
unë një vazhdimisht bete me zhgënjuar nga klasa jonë politike, që sepse nuk asnjëherë nuk kam mjaftueshëm si duket, ose vullnet, ose koncentrim, ose aftësi, nuk e di, ose ndoshta gjitha këto në kombinim, për të krijuar kushte shumë më të mira. Neve vazhdimisht unë çdo herë që vinë, dëgjoj që shumë më shumë ka njerëz të cilët shpërngulen, ne vemi në raportet e Bankës Botërore që ka shumë të rinj që shpërngulen, faktikisht ardhmëria e shtetit nuk është në shtet, edhe ajo është shumë problem i madh, mirë po nga ana tjetër as nuk mundemi t'i fajsojmë të rinj, ndoshta duke më përfshirë këtu edhe mua, që fillojmë dhe kërkojmë punë dhe mundësi edhe hapësirë më të mirë për ta realizuar vetveten dikun tjetër. Do të thënë, nëse pa një ekonomi të shëndosh dhe në nivel të varfërisë siç e kemi neve në Maqedoni, nëse jemi në mënyrë teknike pjesë e Bashkisë Evropiane, nuk na bën ndryshim të madh. Do të thënë, unë dua të shoh ndryshim të vërtet, ndryshim në shoqëri, në mënyrën se si jetojmë dhe çfarë mirësitë në jetë kemi, çfarë standarde kemi në jetë, se sa thjeshta jemi antarë ose si jemi antare. Mirë, po bariera tjetër është gjithsesi dhe është bariera shumë shumë e madhe, është atë si që e thamë edhe më herët, sundimi i ligjit dhe kultura e drejtësisë, kultura se në fakt i përmendë edhe më herët vlerat ose antivlerat. Këto nuk janë vetëm fjalë. Edhe ndoshta shikuesit janë ose banorët në Maqedoni, qytetarët janë të lodhur duke ndëgjuar gjëra të njëjta. Sepse edhe e kuptoj, sepse të flasim për transparencë ose të flasim për një administratë publike efikase ose të flasim për gjëra të tilla, duket si një luks për një familje e cila mundohet në çdo muaj ta mbrin fundin e muajit, të paguan llogarit, brengosen prindet për kudo studiojnë fëmijët, ato kanë mjaftueshëm tolla për të paguar të studime, a do ketë punë pastaj, ose gjithçka duhet të funksionon në bazë partijake në këtë qytet. Do me thënë, merremi me aqë gjëra bazore, se që nuk kemi asë ndonjë perspektiv pak më të hapur, edhe gjërat e tjera që janë gjëra elementare për një shtetë të sukseshëm, në kontekstin tonë duken se një gjë luks. Faktikisht, derisa nuk merremi seriosisht, nuk japim vetëm një, si them, nuk është kjo punë oratorie, dhe nuk është puna e fjalive, vlera e Bashkisë Evropiane, NATO, EU, si di unë qka. Janë vlera shumë konkrete, e vlerë më e madhe konkrete, do me thënë, të përqëndrojmë në këto dyja. Sundimi i ligjit dhe niveli, ngritje e nivelit ekonomik dhe nëse mund të stresoj shumë, të bëhet kjo për të gjithë qytetarët e Maqedonisë. Sepse disa nga ligjet që po i shohim, disa nga ndryshimet që po i shohim, ndonjëherë më bëjnë në pyetje, më duket sikur politikanët ton harrojnë se në fund të ditës ne jemi takspaguesit. Ne qytetarët, për qytetarët është ky shtet. Është shteti jon faktikisht. E para, edhe e dyta është shtet edhe i shqiptarëve. Dhe ne më duket edhe këtë pak e harrojmë, sepse në farë mënyre kemi krijuar shumë tolerancë të madhe për t'i te kaluar disa gjëra të cilet në një shtet tjetër me institucione pak më normale demokratike, nuk do t'i shenë as pak në përputhshmëri me një shtet demokratik ose me një shtet që ka sundim të ligjit. Kështu që, mendoj, unë dëshprohem vazhdimisht edhe kisha shpresa ose kemi pas lëvizje dhe ka pas ndryshime dhe disi mendoj që ndoshta do të kemi zë dhe mas tash edhe me ndryshimin e emret ndoshta hapen edhe pengesat që i kemi hasur nga shtetet fëqin, mirë po nuk mjafton vetëm, nuk mjaftojnë ndryshime të vogla dhe nuk mjaftojnë ndryshime të cilat janë kozmetike, në duhen ndryshime substanciale. Për fund të bisedës, do dua të pyse, qëfar realisht ka qenë motivi i rrugëtimit tënd që akoma është një prolog, sepse je shumë ere dhe na ke sill kaq shumë kurajo të gjithëve për me sukseseve që ti i ke arrit, dhe besoj që do të vijoj si e till, si një karrierë mjaft e mirë, po cili ka qenë motivi këtij rrugëtimi, sepse nuk është mod në Maqedoni që të kesh 2, 3, 4 diploma universitare, sepse është gjë e frikshme për ambientin tonë, madje të rinjt nuk sugjerohen që të studiojnë fort ose të arrin karrierë fort, sepse modeli liderit, si që përmenda, është përqudnuar. Sot lider është i forti dhe jo i dituri. Por çfarë ka qenë motiv kryesor i vigjilencës që të vazhdoj ka të shumë rrugë akademike dhe akoma të vazhdoj të jetë dashuruar pas mësimit dhe hulumtimit dhe të vazhdoj jetën akademike? Jam rritur me një ambient ku arsimi është gjë hynore.
dhe prindit në çdo aspekt edhe prindërit e tyre kanë qenë gjithmonë mbështetës absolut të arsimit si një vlerë, si një gjë që është thelpsore dhe që jep një personit integritet në shoqëri, edhe unë vazhdoj të besoj në atë vlerë. Shpresoj që këto periudha që i kemi në vetani, atë si që e tha i forti jo i ditur, të jetë një periudhë ku shpresoj që fëmijët tanë dhe gjeneratat e reja të mos i përjetojnë të tilla, të kthehet të jetë në mod faktikisht prapë i dituri. Motivimi im ka qenë, fakt vjen domethënë nga vet kultura dhe fryma familjare, mirë po është ndoshta edhe ajo që i dua sfidat dhe ka mjaftu shumë sfida sepse është sfidë të mbarosh doktoraturën në shkenca juridike në moshën 26 vjeçare. Tani jam në Yale Law School që është shkolla numër 1 në botë, ku për shembull kanë mbaruar Hillary Clinton, Bill Clinton dhe elita e politike në SBA. Dhe më thonë, nuk e di sa janë të vërteta korekt në fakt numrat, më po mbas të dhënave që ka vetë universiteti, që janë personi pa e prej Maqedonisë, të cili marë pjesë në këtë program, për derisa programi është themeluar diku në fund të vitit të shekullit 19. Na bëhet qenje për këtë. Po, kjo vetë të regon, dhe më thënë, në një farë mënyre jam bërë një farë ambasadori jo formal, edhe kjo ndoshtë të kjeroj, ndoshtë të edhe më pëlqen. Mirë po, është, unë sinqerisht nuk është shumë e komplikume. Më pëlqen arsimi, unë e shoh vlerë në arsim, edhe unë në fund të ditës besoj që në bazë të diturisë, shumë më mirë i zgjedhin problemet, edhe i zgjedhin problemet në afat gjatë, se sa në të jemi shkurt pamës dhe të kemi forca nuk të qënë largë, të qënë dikun vetëm për një moment. Edhe nëse jemi me të vërtet serios dhe dojmë një shoqëri të shëndosh, atëre duhet kemi shumë atë për vullnet dhe t'jemi shumë atë për të hapur, sepse në fund të ditës, çdo i ri tani në Maqedoni mund të garon me këtë këndo diku në botë. Edhe neve kemi atë potencial. Unë jam rritur në këtë qytet, unë kam mbaruar shkollën e mesme në Zeflush Mark, unë kam qenë në Penko në shkollë të fillore, do me thënë nuk kam pas në një trajtim të veçantë që unë të jem ku jam. Jo, është faktikisht vetëm puna, dedikimi edhe synimi i lartë që mund të arrin një person, edhe unë me shumë shtu dëshiri, në kuaroj që gjithë të tjerët, të mos e limitojnë vetë vetën, mi po të shofin shumë më larkë, edhe ta dinë që dituria dhe arsimi janë rruga dhe janë ura më e mirë për të kaluar pre ku jesë të tash dhe pre ku mund të jesh në ardhëmëri. Dhe në këta aspekt do doja që bashkë inkurajojmë të gjithë të rritë të shfrytëzojnë sa më shumë mundësitë që ky vend i vogël ka, për s'ka i gjitha probleme o ofron disa mundësi specifike si që janë programet e arsimit ambasadës amerikane, një prej të cileve ke qenë edhe ti. Po, po, po. Ke qenë në Universitetin Kolumbia. Po, Kolumbia Law School në New York si stipendiste në Fulbright. Në Universitetin ku ka diplomuar edhe ish presidenti Obama, ndërsa aktualisht e kemi një vajzë 18 vjeçare nga Maqedonia që po studion atje, dhe kjo është një lajmë tjetër i mirë, po besoj që është një mundësi shumë e mirë për të shfrytëzuar të gjitha programet arsimore, jo vetëm të ambasadës amerikane, ka dhe ambasadat të tjera që ofrojnë mundësi studimi jashtë vendit dhe me bursat të plota, kështu që besoj që edhe për mes telës mund të ndihmoni në aplikime, mund të ndihmoni edhe në udhëzime, kështu që t'japim sa më shumë kurajë për të rritë që të orientohen sa më shumë në arsime dhe të kërkojnë mundësime të mëdha jashtë vendit, po pasaj është mirë që t'na këthejm pak të në Maqedonisë i Gjilinca për të bërë diçka të mirë për vendin. Gjilinca, ishte shumë kënaqësi që biseduam dhe morëm këto elemente nga rrugtimit profesional, por tani është pjesa që unë e adhuroj, është pjesa e pyetjeve që gërmojnë më shumë nga individualiteti yt, e ke ku tin, edhe të lusë të hapësh, edhe të zgjedhësh diçka kështu në mënyrë rastësore. Okej. Ora, ta shofim. Qëka shkru? Dëshprimi. Okej. A të ka ndodhë në njëherë? Dëshprimi, mirë po, fakt mund të flasim për dëshprimin. Një sen që duhet të theksohet me njëherë për dëshprimin është që mos ta lejom të jetë afat gjatë. Sepse në gjdo person, ndodhë, kure shofim karjerën e dikujt nga larkë, ose kure shofim kështu në duket, sepse i theksojmë vetëm ato momentet e mira, ose i theksojmë momentet e sukseset. Flasim për sukseset, realisht. Mirë po, dëshprimi është pjesë
është ana tjetër e parës, faktikisht, si ta them, e suksesit. Edhe, faktikisht, nëse kemi frikë të dëshpërohemi, atëherë do të thonë nuk kemi duke synuar mjaftueshëm lart, sepse nëse gjithmonë jemi në një zonë komoditeti, ku nuk i japim shumë sepse kemi frikë nga dëshpërimi, besoj që është një ndër pengesat më të mëdha që mund t'ja bëjmë vetë neve vetvetes. Nga ana tjetër, nëse ka diçka që shumë e duam edhe në fakt nuk e fitojmë ose nuk arritet, nuk është fundi botës. Çdo dëshpërim është i përkohshëm. Po, kam pas dëshpërime të vogla ndoshta, për shembull, kam dorëzuar një artikull të publikohet, nuk është publikuar më njëherë ose është dashur punoj prapë. Mirpo unë tani do kem 3 libra në vitin 2019, kam mbi 20 tjera shkenca ashtu punime shkencore, kështu që domethënë te kalohen atë. Mos domethënë si përfundim dëshpërimi është pjesë shumë normale jetës, edhe sa më shumë dëshpërime, aq më shumë suksese. Bukur. Është shumë nocioni bukur kë. Okej, shohim një tjetër. Edhe një tjetër? Okej, besoj që do kemi kohë për dy. Okej. Ta Marta shoh një pyetje ka kisha pas që. Hajde. Parimi që nuk e thyej kur. Mos gënjej. Okej. Për mu nuk e di ndoshta vjen kjo prap vlerat e mija shumë janë të bazuara me print. Të ta kanë sortuar edhe drejtësia, besoj. Po, dhe me thënë janë kombinim njëni me tjetërën. Unë besoj në sinceritet, unë besoj në transparentë, unë besoj në të themi gjërat ashtu si që janë. Kështu që mendoj edhe për gjërat të vogla, banale, unë nuk ndihem komot nëse nuk janë të vërteta, ose në njëherë nuk është të vërtet, mirë po i zgjedhim cilat fakta i tregojmë, cilat nuk i thojmë. Jo, realiteti duhet pranuar ashtu si që është, du më thënë t'jemi transparentë dhe t'jemi të sinqertë është shumë më mirë. Parimet të cilat për mua janë shumë e rëndësishme. Okej, zgjedhëm edhe një tjetër. Okej. Libri që ndryshon jetën. Në ato 13 orët e leximit për çdo ditë, ka libra pa fund. Isha duke thënë që ka shumë libra, nuk të mund të ndalim në një. Mirë, po një ndër libra që jashtëzakonisht më ka trondit, është vetë biografia e Nelson Mandela, që ka qenë lideri i Afrikës Jugore, i cili ka qenë vite, mbi 2 dekata në burg, duke luftuar për të drejtat e qytetarëve të ti, për të të kaluar gjendjen apartheid që e kam pasur në shtetën e tyre, dhe mënyrën sakrifica e ti dhe përkushtimi i ti, do me thënë, a ka qeni burgosën përjetësisht, dhe nuk e ka di që në fakt do të vjen dita nesër që populli ti do të shef lirin dhe populli ti do të jetë të mund të vetu dhe heq me shtetin, është jashtëzakonisht diçka që më ka lënë mbres, si shembull jashtëzakonisht pozitiv për përkushtim dhe dedikim të një kauze të vlefshme. Oke, edhe do doja të di cilin libër duhet pa tjetër të lexoj një student i juridikut? A, librin tim? Jo, talem. Jo, talem, ndoj, librin më shumë specifik, ka të bëjë me proceset demokratike dhe me sekretet e bashkisë evropiane. Një libër juridik. Unë jam, unë më tepër në pëlqen drejta kushtetuese, kështu që do më thënë kisha thënë libra që përkushtohen drejtës kushtetuese, janë libra gjithmonë që janë shumë e rëndësi. Po, janë të një loj bazamenti. Sepse jam, është vërtet, mëndoj ti ke dhe bazën vetë si juriste, dhe ke shumë të qartë që është një, e kuptën shumë mi se si funksionon një shtetë, ose si duhet të funksionon një shoqëri. Klasik në këtë, mëndoj libra klasik në këtë tekst, është Montesquieu për ndarjen e fuqive shtetërore. Nuk e di se... Ndarja e pushtetit. Ndarja e pushtetit është korekt përkthimi në gjuhën shqipe. Po, është libër klasik. Okej. The Spirit of Law. Po. Okej, Vigjilinca ishte shumë kënaqësi që të kishim në motivu, nuk kënaqa shumë. Besoj që të energji e kemi për cilë edhe të shikuesit edhe uroj që sa më shpesh të dëgjojmë për arritje tua dhe të na inkurajosh edhe neve në këto mënyrë. Faleminderit edhe një shumë për ftesën, një shumë mirë që kisha rastin bisedojmë dhe ju lutem prap, sidomos vajzat, Stella është këtu për ju, kemi mentore që dojnë të ju ndihmojnë për të arritur ambicjet e tua, juaja, kështu që
shpresoj të kthehemi edhe më shumë projekte në emisionet arshme. Me shumë knaqësi. Faleminderit. Faleminderit edhe njëherë që ishe në Motiv. Faleminderit. Atëherë shikues të dashur, këtu përmbyllim këtë edicion të Motivit. Ne do rishihemi sërish javën e arshme dhe uroj që në vazhdimsi të kemi personalitete po kaq frymëzuese dhe që dinë të jenë me shumë kurajë për të rritë vendit tonë. Bashkë miru pafshim.